është një aktor i rëndësishëm politik tani në këto momente? Mënyra se si ka luajtur e ka kthyer gjithë agjendën politike të opozitës në favorin e tij. Pra mendoni për një çast ishte me Berishën, doli kundër Berishës, u bë me Bashën, sulmoi fort Berishën, tani mbron Berishën, sulmon pa aq fort Bashën dhe gjitha këto nuk kanë asnjë problem. Dhe pse në një politik normale do ishin amorale, se si me njeriu të cilin ti anatemon publikisht për afera, për korrupsione, për gjitha tjera, sot bashkëvepron në gjithë aksionin politik e gjitha tjera, por unë mendoj që për te gjithë kësaj, duke që një politikan pragmatist, i zgjuar dhe me intuit gjithashtu, Gazmend Bardhi po projekton rrugtimin e tij që nesër të shfaqet si lideri i arshëm i Partisë Demokratike. Ky është po synon postin e një deduksion që unë nxjerr patjetër. Do të thonë i gjithë plani i tij është që të marrë drejtimin e Partisë Demokratike. Dhe këtu të çojnë gjithë llogarit. Pse? Mosha e para e Sali Berishës. Është duam s'duam koha nuk e ndalojmë dot asnjëri. E dyta, nuk ka asnjë faktor tjetër politik më agresiv se sa Gazmend Bardhi, i cili ka polemizuar në të gjitha dimensionet, edhe politikisht, edhe ligjërisht, edhe në kontekstin mediatik, është zëri më i fort praktikisht, që ja ka arritur vetë në fakt kësaj, këti niveli.